Qeverinë kanë destinacione me vete këtë antar nga forumi rinisë së lidhjes demokratike, kanë marë edhe një TP. Të njëjtin do t'a vendosin para ndërtesës së ekzekutivit, mirë po jo për dekar. Me anë të shkrimit në të këtë apo pretendojnë se ekzekutivi e ka shkelur kushtetutën plët 7 herë e që të martë të nshënoj për vjetorin e 16, si akti më i lartë juridik i vendit. Ministri Arsimit Arbian Agosi ka bërë shkelje kushtetuese duke ndërhyrë në kompetencat e komunës së Kamenicës për reformat në arsim. Ministri Drejtësisë Alblena Haxhiu ka shkelur kushtetutën me ligjin për Këshillin Prokurorial. Shkelje të kushtetutës nga pushtetarët sipas tyre pati edhe në raste të tjera. Fatin e njëjtë e kishte edhe Kuvendi i Kosovës me çrast akti shkarkimit të anëtarëve të burtë të RTK-s dhe anëtarëve të Këshillit të Pavarur mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës, u cilësua si jo kushtetues nga gjykata kushtetuese. Karshi këtyre veprimeve, si pas tyre, qeveria qëndroi symbyllur. Në asnjë moment nuk kanë treguar reflektim e pendes. Për kundrazi, ata e kanë atakuar shtyllën thelbësore të demokracisë, gjykatën kushtetuese, mbrojtësën e dokumentit tek i cili secili pushtetar ka dhënë betimin. Antarët e rinj të LDK-s thonë se edhe dy ligjet e tjera të kësaj qeverie u cilësuan antikushtetuese, ai për paga si dhe ai për zyrtarët publik.